Unëgjithi i ditës Edhe si erdhen pran farisend E pytën duke ngaratë A është e udhës burit a lërë gruan Edhe a ju përgjigjë o tha atyre Që ka porositur mësiu Dhe ata thanë Mojësiu dha leje të shkruaj kartë ndarje dhe ta alër. Dhe Isu ju përgjigjë u tha atyre, për zëmërën tuaj të ashpër, ju shkruaj juve këtë porosi. Por që në fidim të kryesës, ma dhe femër i bërja ta përëndia. Për këtë pun njeri ju do të lër atin e të amën, dhe do të njitet pas gruasë të ti dhe do të jenë të dy një mishë. Ka e sa nuk janë më dy, po një mishë. A të pra që përëndia e bëri qift njeri ju letë mosendajë. Në shpi për sëri e pytin zënësit e ti, po për atë gjë, edhe e u tha atyre, ku shë lë gruën e ti e të martot me tjetër, bën imoralitet me atë. edhe gruën e që lë burin e saj dhe martot me tjetër, bën imoralitet. komenti unë gjilit. Të dashu më kryshën dhe miqë të unë gjithët, sot lecëzuan nga unë gjithët si pasë Shën Markut, kapitul 10, vargut 2, derin vargut 12. Letë marim së bashku, librin e unë gjithët dhe të apën pra në unë gjithët si pasë Shën Markut, në Kapitullin 10, dhe në vargun 2 dhe në vargun 12, ku në thuet. Dhe si erdhe pra në pranë farisejnë të pyetën duke nga ratë, a është e ullës burit të lërë gruan? Pra, a farisejnë të njërës që si uqër sudeshin ndaj qingjit përëndis, pra për ta të kapur atë në faj dhe për të akuzuar si shkelës të ligjit, i bë një pyetje provokuse, Zotit Jezu Krisht. A është e ullës burit të lërë gruan? Edhe ju përgjia tyre dhe u thaë. Çu ka porositur Mojsiu? Pra, Zoti nuk dha një përgjigje direkte. Por ju tha atyre që ata duhet të shikonin te librat e Mojsiut. Çfarë kishte porositur Mojsiu për martesën dhe për ndarjen? Edhe ata thanë, Mojsiu dha leje të shkruaj kartë ndarje dhe ta lër. Pra, profeti Mojsi ju kishte lënë ju një të drejtë, nëse ata nuk e shikonin të përshtatshme gruan e tyre, ata bën një kartë ndarje, i jepnin dhe diçka që i takon të gruas, dhe kështu mund të alenin në gruan që këshin marë dhe të mërni një grua tjetër. Kjo në pamjet par duke të diçka e ligjore e regut, por në vargun 5 zotit thot, e dhe su ju përgji ju tha tyre për zëmrën tuaj të ash për ju ashkroj juve këtë porosi. Pra, pse mojësi ju ashkroj këtë porosi? E shkroj se gjëndja E njeri ju në atë ko, flasim edhe i e judeut, i cili ishte mund temi dhe nga një farë e zgjedhur, nga Abrahami, Isaku dhe Jakobit, ishte një gjëndje e, e rënë egoiste dhe aqë më tepër edhe gruaja, kishte rënë në një gjëndje shfrydzimin daj burit. Kjo erdi jo përshka këtë vullmetit përëndis, po përshka këtë mëkatit e njeriut. Dhe këte kemi në zana dhe ishte gruaja ajo që dëgjoj gjarëprin dhe u bëshkaktarë që ranë më katë edhe Adami. Dhe u prish mardhenja me përëndin, u prish mardhenja e njeriut me njeriun dhe u prish gjithë krijesa dhe u vu në kotësi dhe në ndikimin e djallit. Pra ndaj dhe gruaja mori përshkakt të më katit saj një ndëshkim të tjilë. ku zoti tha dhe ti do të dëshirosh burin, por buri do të tiranizoj ty. Pra grua e humbi vendin e nder në krim dhe barazin e saj me burrin dhe kështu u tiranizua nga burri dhe mund themi se ajo humbi ë të drejtën e një personi. Ajo u kthye në një plaç, u kthye në një argëtim për burrin. Por Zoti gradualisht punoi me natyrën njerëzore dhe në ligjin e Mojsiut ai kishte lejuar edhe një ndarje të tillë ku burri, siç thash, nëse ë nuk pranon të tjetë bashkjeton të më me gruan në ti, i jep të lejen e ndarjes, por dhe një pies të pasuris, dhe kështu mund të zgjithë e një grua tjetër. Pra gjëndja njërzore gradualisht filloj të regulohet si pasë këshilave dhe ligjit, por me ardhin e Zotit Krisht, ta një gjërat do të shkojnë në, në përsosëmëri. Dhe këtër e thot vargu gjasht, po që në fillim të kërjesës, mashkull e femër i bërja të apërëndia, për këtë punë njeriu do lër atin e tëmën dhe do të ngjitet pas gruas së tij dhe do të jenë të dy një mish. Kajsa nuk janë më dy, po një mish. Atë pra që Perëndia e bëri çift njeriu let mos e Pra Zoti Jezu Krishti u tha këtyre. Kjo nuk ka qenë kështu. Pra vullneti i Perëndis ka qenë krejt ndryshe për burrin edhe gruan. Dhe këtu na tregohet zanafidha e dy njerëzve të parë, e Adamit e Evës, të cilët u krijuan çift pra me ndryshime seksuale për të qenë të bashkuar ë në një bashkim aq të plot sa ta bëjnë një mish, pra për të krijuar familjen e parë. Dhe nga ky bashkim të vazhdoi dhe të zhvillohet raca njerëzore. Ky ishte vullneti perëndis në fillim. Dhe përsëri Zoti erdhi midis njerëzve dhe erdhi për të rikthyer këtë fillim, pra për ta përsosur ë bashkimin e burit, dhe gruas jo thjesht një kënaqësi, jo thjesht një riprodhim të racës njerëzore, por për ta kryer, për ta bërë atë një mister, një bashkim unik, ë ashtu siç është vullneti i Perëndis. Pra atë që Perëndia bashkoi njeriu të mos ndaj. Të dashur më Krishtin, martesa nuk është diçka që është instiktive brenda njerit Pra nuk janë thjesht ato ndjenja dhe emocionet tona dhe të reqet tona ndaj seksit tjetër ë që na krijojnë neve bashkimin. Është një vullnet i Perëndisë. Kështu e ka krijuar Perëndia natyrën njerëzore. Pra mashkull dhe femër dhe ata të bashkohen dhe të krijojnë një familje. Por nuk mund të kemi një bashkim të burrit dhe gruas në qoftë se Perëndia është jashtë këtij bashkimi. Prandaj nuk mund të kemi një martesë në qoftë se ne nuk kurorzohemi në kish. Pra një çift quhet i martuar vetëm atëherë kur ai kryen misterin e martesës, që do të thotë që Perëndia zbret nëpërmjet lutjeve të priftërive, ëh, eh, që bëhen në këtë mister, që ai të jetë në mes të çiftit. Pra të bashkoj burrin edhe gruan me i bashkim të përsosur që martesa të shërbej shpëtimit. Të dashur më Krishtin, martesa është një mister brenda kishës sonë dhe martesa nuk ka qëllim në vetëm si shtash që njeriu të plotsoj dëshirat e ti seksuale këna e ti aqë dhe të ripërdojët ajo është një mjet që njeriu të shkojnë në mbretërin e përëndis që do të thotë që brënda martesës dy persona bashkojnë me një bashkim të përsosur dhe mistik ata plotsojnë njeri tjetin dopsit e njeri tjetrit dhe aqë më tepër brënda martesës njeriu kultivon virtutet Pra shlirohet nga krenaria dhe mëson për ursin, shlirohet nga egoizmi dhe mëson të jetë një qënje shëqërore. Atje a i mëson uh, të flijohet, të sakrifikohet për uh, fëmitë të ti, për krijesat të tjera të përëndis. Dhe është një bashkëpuntor me hirën e përëndis uh, në krijimin e natyres njëzore dhe në vazhdimësin dhe përjetësin e kësaj ratës e njëzore. Pra ndaj, martesa ka qëllime shumë të lartë. Fatkesisht, Njerëzit e shikojnë martesën thjesht si një bashkim seksual, thjesht për të kënaqur ndjesitë e tyre. Por kjo nuk është kështu. Aq më tepër, ë martesën e shikojnë jashtë perandis. Prandaj sot kanë dalë dhe shumë tashtçujtor martesë, partneritet, martesa me kontratë dhe shumë gjëra të tjera të cilat nuk janë martesë. Mund të quhen bashkjetesa, por nuk janë martesë. Kjo është arsyeja Që sot kemi një nga problemet shumë të mëdha të shoqërisë njerëzore, e cila cënon jo vetëm çiftin e bashkuar, por cënon të gjithë pasagjësit, ëh, që vinë nga ky bashkim. Pra fëmitë dhe të gjithë brezat dhe shoqërin. Pra kemi divorcin, një plagë e shoqërisë. Dhe në vargun 10 na thuhet, dhe në shtëpi përsëri e pyetën nënësit e tij po për atë gjë. Edhe ai u tha atyre kush të lë e ti e të martohet me tjetër bën imoralitet me të. Edhe grua në lë e saj dhe martohet me tjetër bën imoralitet. Pra Zoti Krisht ju shpjegon tashmë nxënësve të ti, tij në mënyrë më të qartë, më rigoroze se martesa është një mister. Dhe nuk duhet kemi poligami brenda jetës sonë shëqërore, pra Zoti përfundimisht sjell monogamin brenda natyrës njerëzore ashtu si çishte në fillim, një Adam dhe një ev, dhe në qohë se neve sot shikojmë një shoqeri monogame pra duhet ja dedikojmë këtë mësimit të Zotit Krisht dhe mësimit të kishës e cila e ndryshojë racën dhe shoqeri njëzore, dhe mund themi ajo shërojë shumë plagë të shoqeris njëzore dhe aqë më tepër martesa është një mister dhe ne nuk mund ta prishim, ta ndajmë atë të që përëndia bashkojë, pra jemi të përgjeshëm në martesë Zoti dhe kisha e tij është kundër divorcit. Divorci lejohet si një gjë e pa dëshiruar vetëm në rastin e imoralitetit. Pra, kur një nga personat bën imoralitet, atëre ky person është i bashkuar me një tjetër dhe kështu e ka prishur bashkimin e parë. Ose në një rast tjetër, si na shtot dhe apostulli Shën Pavli, nëse jo besimtari ndahet, le të ndahet. Në këtë rast e vllai ose motra nuk janë më të lidhur, por Perëndia na ka thirrur në, në paqe. Pra, në qoftë një i cili bashkëjeton me një burr ose një grua besimtare, ai në qoftë se ndahet është i lirë dhe martesa në të gjitha raste prishet. Ose edhe në disa raste ekstreme, të cilat ë gjykohen, shikohen nga episkopi, ë në qoftë se kjo martesë mund të prishet. Dashur me Krishtin, martesa është një mjet për të shkuar në mbretërinë e qeve. Dhe ne duhet ta shfrytëzojmë këtë mjet, këtë mister që na e Perëndia. Dhe nuk duhet bëjmë njerëz të cilët e shikojnë martesën, ëh, siç tham dhe në fillim, thjesht një kënaqje të dëshirave tona mishore ose edhe një arktim. ë Martesa është një dhuratë e Perëndisë dhe ne duhet ta mbrojmë martesën, e cila është e përjetshme. Pra ajo lidhet këtu ë në tokë me anë të misterit të martesës dhe vazhdojnë dhe mbetet e përjeqme, pra ky bashkim mbetet i përjeqme në jetë të jetëve. Pra ndaj duhet jemi të kujdeshëm se si të veprojmë me martesën dhe në qovë se neve e në këtë lidhje, a që më tepër e trahtojmë këtë lidhje dhe ndajemi thjesht për kapricho tona, për dëshira tona egoiste, atërën e nuk bëjmë gjithjetër dhe se bëjmë imoralitet ndaj vetës bëjmë i moralitet dhe ndaj uh, bashortit ose bashortet dhe për këtë do të kemi një ndëshkim të madhë. Sepse as i moralet dhe as ata të cilët nuk e respektojnë dhe nuk e shenjtërojnë martesën, ata nuk do të tynë në mbërëtërin e qivë. dëgjuat komentin e Ungjilit